لما يكون كلكم كورنا يفرد بوت هيك ما فول كيتش كون ايكون اسمو سيل كيتش من ايكون بوزو يا سنه دي الو الو يا زي تشامبوين كاتش سي تشما فندوين ديشكا وانا ليش لاغونا بيتين بيرسونا ذا ساين ماش بوزو دي نابونا تشتا يام والا هي يا بو ابو تشتا بو تشاكين سادين كوراس بالين دينا سبال كان لندو تاش ما ماي تشام لارغو بينياس هاي مي سام كوبوتانين برني ازيت Jo, mi malsore të shumë të kuat, se zemre në kam bo gure, malsore, su më lëndon kërkosh. A po? Mëre që të hangë, të kam bo një operacion, njëse dini në zemre, që të kam në një gure. Në mbro në zemre. Valar, mandu, valar, kërku i keqë, se në kërku. Oj, malsore, oj, kinga. Falem në lëkë, në respekt. Njësë mi loj, ka letko. O, Rabi! O, njerëzi, bani me lëllaj këtë unë. Rabi! Njerëzi, prap një jetë në altë. Rabi! Jo! Jo! O, Alex! Valla, më kanë hjetë që të më stëjqë. Unë i shërëj që të opakë. Kërëmet, faleminderit. Send me Leon, please. Që që kam bëhune? O, shërëmet. Me valla Lona. Malsure, love you. Thank you. Love you too. Na mytë, eh? Njollu e sërë se nga mytën! Guys, thank you so much, Svansor! Po të të nësë me me thamë gjumë gjumë gjumë. See you! Ajë të me nësë ka gojle. See you guys! Bye! Pa qaj, bye! Ciao! Ciao! Oh, ciao! Ciao! Pa kanë gjumë si një njerë. Pa kanë paske një gjumë njerë. Hej! Pa ba jam të anëj me një futbol që të e oto këtë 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 Unë e s'kam i vjetë. Ahi vlovi ju ta? Që që thash për të vjetë i vlovin të? Vete kësirë ahi. Po i vjetë që kje më së një vjetë. Po, kush, kush a kje? Ama ne vërgohi një për të ndërë. Oj, që kjo tez? Kjo i vërma të së mundë. Mi e mra oma. Mi e mra oma, që shkje bëtë i së. Ka po në bëtë i së fa e mirë? Që a i mirë dhe nga na i në. Dizi. Kja të ku se... Benzi, benzi. Benzi, ko. Benzi. Kush pa bohëm? A pa bohëmën e ti malsore? Po, po, ti e malsore, nish më së ndrë, që më sim. A ti pra e kuft. A e një mirë që shemi. A e rojda, o dri. Pa kalim, pa kalim, ke ka pa... Oj, sen. Kuku. E shkabu. Në stejqe. Oj, sen. Më ku da më nërë së të ruja? Më të që telefonin iPhone pas në i promaz? Jo, më të jo. Ata në i që rrinë në sotë prish. A desë më se kiti? Në më ka tërme promaz, vala, pas në i që në lërë të kom, si unë bërë. A, dhe nëse e pas kom pas i iso. O, në një më vëjë që në kam. Hajde, dhe dhe ka krejtë në lërë ka shkërë. Dhe më të më të më të më të më të më të Jo, a bëtë i sëfë, shfarë telefon i ki? iPhone 5 majt. 5 majt Pro Max, a pu? Shka peti ka o karmasa Pro Max. E, i dita, a bëtë i sëfë. Bleni edhe 100 Pro Max. iPhone 5 majt. Një pastarën, bli. Sër një pastarën. Po, edhe ome që është diska. I qa e ki malësore? Një pastarën me veqë këm bli. Ja, te me veç, pa bjoka, krejtë se bosh ko qashtë, shkuj me këma në dribadi. White, hello. O njerës i bani më rëndon ka 400 vejtëve, veç janë të këshirë të unë e si jeri. Marë dit lindje, në rime dit lindje, Reina, edhe një qenë. Jo, të në këshirë, jo, në rime ndere. Këshirë në këshirë. Në gjelonit, në rritë njera. Jo, jo, nuk do, i boj vetë, më rëndon e më rëdoj, kënë që më paskarë o fa, ma.
Hetë s'ko kohë. Lemra ha, pa të bandë falja, oj malsora, pe di shkusha? Lemra ha, kusha? Qishka që përten, shukin e ki matë ngusht. Ja, une, medianin e kam shukë ngusht. Bek lundra. A, bega, ato e kam, dhe më thonë, familjar. Nese dhe familjar, sha, familjar. E, dhe? Ndërkove, bitcoin, hello. Shkuim, qa është të fatil gjelane? Oj, mobilizim. Në lojka, hajte krejtë për shumë. Mirëva. Ndet. Ndua, mirëva. Tra shumë lukë që e gjinë. Bitcoin, falendej, babljak. A keni me shku në jesë rënë punë, ju a i zoja? Unë e pa veti. Ja, braha, mirë, dëndaki, falendej, dëndaki. Aura. Ha? E kumë një të e? O, ba të i sof. E kumë thirë sot, blovin ta. Po? E kishin me ble dhe një kozhinë. A dhe për hajë u koftë, e sa kuzhinë, e një ditë e një dhe ta. Po po të i sotë, ato janë tërë shpijarë, e? A kaj, e një ditë i blejtë, e? Jo, a dhe ata punojnë. Po, Allah, shuvë, malësore, e? Edhe, kërë shku a i djali, a i djali shku me matë. Po? A dinë, kuzhinën. Po? Për ma i qëtë mirë kësh pasë. Zezë, si temen që kam barë dhe në mërë krynjen OM një zemër që ka dole e firma. Po. E tani, aje kish pos zezë. Kërë më firri, tha, oj malësure, sëm për moti se veni ko ka shumë i madhë. E thash, ane, banja që ish dushit, thash, se onë së marrësh në kuzhina. No. Po. Edhe një këngëtor bre kish bovë, adin, një videoklip me qitë firmen, kush e ka qitë bre? Firmen? Shumë të rritë më këshiri përla. Po qëto me A e zemër, së këraja që lunë letra, që është pika. Vesh një zirë ma të këshiri shumë. Një më abet. A din që është pika të... të letrat zhëllë, bëtësisof. Aha, të letrat zhëllë. Ti be të ditë këtë që jam të fullë. Ja ti be. Oj se mbre shumë, je ka duke është bukur ta prej ke hunë. Oj malësore, këto shumë që të tua s'ma këtërin follow-in. Falun dhe të qimë. Oj se mbë një follow-maj.